Përshëndetje Arben, edhe njëherë tjetër për ty dhe gjithë shikuesit tanë, ashtu siç e përmende edhe ti para pak qastësh, kryeministri i Kosovës, pra kryeministri ynë Albin Kurti, ishte pjesëmarrës me një konferencë për media në ambientet e këtij hoteli, pra në kryeqytet. Mirpo, ajo konferencë në fakt ishte për diçka tjetër, mirpo ne tentuam së bashku me kolegët tanë që të flasim me zotin Kurti. Mirpo, zoti Kurti gjatë ditës së sotme në këtë orë tashmë të mëngjesit nuk ishte i gjatshëm për media, po ashtu edhe për kamerën ton, ndërkohë që është larguar shpejt me vrap nga ambientet e këtij hoteli, ndërkohë që konferenca lart është duke vazhduar pa kryeministin Kurti. Ne konferencën e Kurtit në fakt e takuam në përfundim e sipërmirë, po siç tha nuk ka folur as edhe një minutë ose dy kryeministi dhe është larguar dhe si duket ka marrur rrugën për Prizren në këtë orë të hershme të mëngjesit Arben. Siç përshihet edhe vetura zyrtare të Kurtit janë larguar, ndërkohë që pat roje dhe siguri të lartë rreth të përqark kryeministrit ton, ku nuk na u lejua që të flasim me të. E pse po, nuk arritëm ne me kohë në hapjet të konferencës. Në fakt nuk arritëm me kohë në hapjet të konferencës, por i pyetëm se sa zgjati fjalimin e tij zoti Kurti, përderisa ne vetëm hym Arben, Kurti ishte në përfundim të fjalës së tij dhe nuk olas në vendin e tij ku ishte thirrur dhe doli nga dera me shpejtësi maramense. Në fakt, ishte dëshira jonë që të flasim me Kurtin, do të ishte një privilegj i madh që të prononcohej për neve dhe këtë orë të shumë të mëngjesit. Është një sistem i zakonshëm i gazetarëve. Në Prizren, kryeministri, në orën 15 e ka një aktivitet atje, nuk shoh në agjendë diçka tjetër. Po në fakt, mund të më shku shkaku i rrugës së gjatë dhe kolonave që mund më shkaktue, e shkon më herët për siguri. Në orën, sa ishte aktiviteti në Prizren në Gjia? Në 9:15, jo, nuk është ashtu. Çka do të ndodhë sot në Kosovë? Ku është, ku është, okej. Në 11, në 13, në 15 është aktiviteti i kryeministrit Albin Kurti dhe ministri i financave Koran Murati dhe ai pushtetit lokal Albert Krasniqi shpalosin buxhetin për vitin 2023 para qytetarve. Kryeministri Kurt me ti merë pjesë në forumin socioekonomik 2022 në Shkup dhe është pjesë e panelit të diskutimit me temë një transformim i drejt për Evropë të vetë mjaftueshme me energji në Hotel Alexander Palace në Shkup që nga, të nga Svisi në Shkup për Shkupit në Prizren.